Pa këtu ka ardha, pa i thashëm qysh. Pa aty i hulli. I hulli parfumin se limet. Dy kaqe. Ka mizë mashallah sa dushën. A tërhoq për zotin nga i parfumi që hullin. Ka ja aroma. Që gjithë ka këktorë mle, ku e hulli Selimi. Hajde. Hajde se e lyo të degë në ullinit me parfum, Sela. Dhe edhe zjunët e. Inshallah si bim tokë. E ka pru qunë i koshere? A merë vesht? E ka pru i koshere? Mirë, ha? E umlollë këtë dega aty ku e lyve tjere. Po i tërhish ka mirë e aroma, bro? Dhe si qe ka si parfum? Sopër e... Bjeta shopje? Asa le të tona përmë. Shërvis, shqive në maje. Ja ma, ja. Do ta ma ishtë të më kam. Shë. Kjo e tërhek, a? Shë si shkojnë mas aromës, ma, ej. Ja, ara është shumë e sigur, 200% kjo. A? A për hynë të prima? E, se le që ka pakun në hapë? Jem 2 ditë, ja sa në vërë, jem 2 ditë. Aha. Do shumë se ta qemë ta knajsi, kërë e isin? Ta kërë e isin, o knajsi e mollë, po. Po jetë dy kachet, aty në prishtë të qevin e. Qëndro, Selim. Duhet me ta lyjë qikët e këmishën ty. Mama... E vjeqme është. Ja, si. E shë është? Mama vjeqme? Ta. I ka shkëtu vjeqë dhe e ka dare, vej. Ate, i ku marroja, po ka bajo përmina jam ku ti. S'kam ku shkën tjerët. E fute? Për erës që për të lyti degën herë në parë, për në e ullë aty. Po momën e fute të jepëjo? A, ungre? Po, unë nga këta e ungre. Po, mama flutoraj. Po, flutoraj se i ka shku në vezme. Shumë mes, ka të futa më këta? Po. Ha? Po, i merë me, i merë për mërë. Vejt dhe, po, bori, vejt dhe. Po, vejt dhe, po, hullëm gjutë malë shqipe, vejt më dhe. Te i ke ato që i ke bo më të shkurtë, dhe? Këtë se borin për të reshme ja u të syme. Kuj?